Nis pas trimimit dhe sistemimi i vijës brek lishënore nga zona i zhvillave deri në fshatin turistik të Dushemishtit, edhe pse nuk kemi zyrtarisht në sezonin veror. Puna për mirëmbajtjen ka nisur më herët, por njësia administrative e Butqimasit, Bashkia Pogradec dhe firma e pastrimit është angazhuar për të krijuar kushtet e nevojshme për të gjithë vizitorët vendas dhe të huaj, të cilët do të kalojnë ditët e pushimit në qytetin e Pogradecit dhe fshatra turistik. Punonjësit e shërbimeve nga firma e kontraktuar e pastrimit po punojnë për largimin e algave që kanë nxjerrë ky liçen në bregun e tij. Por duhet theksuar se vitet e fundit sasia e tyre ka qenë në rritje. Ndërkohë, do të vijohet me plugimin dhe dezinfektimin e gjithë bregut për pastrimin e rërës nga barrat për mirëpritur edhe ardhjen më herët të vizitorëve. Gjatë monitorimit që kemi kryer, përgjatë këtij bregu shihej një kufizim i mjeteve dhe numri i ulët i punonjësve, ku këta të fundit, edhe pse të pakët në numër, janë çdo ditë në breg të liçenit, por fenomeni i ndryshimit të klimës bën që algat të dalin fill pas pastrimit që i bëhet. Për një sipërfaqe të konsiderueshme nga Ishvila deri në Tushemisht, Bashkia Pogradec garanton një vijë breg lishënore të pastër, por kjo do ndodh nëse mjetet e teknologjisë së re, të cilat mbërriten një vit më parë, do të funksionojnë edhe për këtë vit, pasi ditën e sotme mjetet kanë qenë në numër të kufizuar.